Mbretëria e Bashkuar është e paqëndrueshme nga pikpamja fiskale dhe kjo e ka bërë qeverinë të kënaqë duke goditur kompanitë kryesore të naftës me taksa të jashtëzakonshme edhe pse për një kohë të shkurtër. Deklarata është bërë nga Amjad Beisiu, administratori përgjithshëm i kompanisë Enquest. Si pas ti, kompania eksplorimit dhe prodhimit të naftës në detin e veriut tani po e sheha zinë si zonën e saj më të madhe të rritjes në vend të mbretërisë bashkuar apo e Europës. Në nëntor që veria britanike ngriti në mënyrë të papritur një takse egzistuese në bifitimet e kompanive të naftës nga 25% në 35% dhe në vitin 2028. Kjo e qonë normën e përgjishme të taksis për prodhuesit e detit të veriut në 75% pasi të aplikohet taksa e korporatës për 20%. Taksa e papritur synon në ridrejtimin e fitimeve të parakoshme si pasoj e rritjes e të shmimeve të naftës dhe gazit në programe për të subvencionuar faturat e energjis për familjet në një kohë që vendi për balet me një kriz historike të kosto se e tesës. Se isu u shpre se kjo taksë është pa dyshim a fatë shkurëtër, veçanërisht duke pasur parasysh që industria energjis ka nevoj të investoj në burimet të rinovueshme dhe ka nevoj për fluksin e parave. A i shtoj se Europa dhe Britania e madhe kanë nevojë për investime në burimet e rinovueshme dhe se rritja e taksave është gjëja fundit që duan të bëjnë për të arritur këtë qëllim. Si pas ti, stabiliteti i regjimeve fiskale është i rëndësishëm, por edhe siguria energjitike dhe funizimi me energjit të brendshme është i zakonisht i rëndësishëm kër e Ministrin Bretërisë Bashkuar Rishi Sunak fillimisht prezentoj takson në muajnë maj, kura ishte Ministri Financave në qeverinë e Boris Johnson, në nëntor Ministri Ri Financave Jeremy Hunt, e zgjeroj takson bifitimet e energjisë në që një një mori rritjesht të tjera taksash dhe shkurtime e shpenzime në dërsa i qeveria u përpoj që të mbyll të një vrim të konsideruashme në financat publike të vendit. Se isu kam se mbretëria e bashkuar është veçanërisht e paqëndrueshme nga ana fiskale dhe kjo gjë ndikon në pikpamjet afatgjata për investimet. Ai tha se është shumë presion publik për të taksuar kompanitë naftës me fitime të larta edhe pse fitimet nuk po bëhen në mbretërinë e bashkuar. Ai sugjeroi se paqëndrueshmëria politike në vend nuk në kupton se qeveria e re dëshiron një rregullim të situatës, por e cilësoi rritjen e taksës së papritur një padrejtësi që po ndikon shumë keq në industri.